A to odvažuje. No ko to odvažuje? WMC! WMC! Ne, mare. Da ne ole zidin që ti që kretë. Na, ja zidin që ati na. Raha tom, grej mikrofonin nga vetit. Po nëse të shpija, falim derit. Djema i karota, man. Bia, vrao. O, mos jau përme më bia. A jena dhe dika live? Jena live TikTok të one edhe jena live në Twitch. Jena të Facebook, Instagram. Qa këtë finë që i kërë, i kujna ati? Oj, në Shqiptari, Gjermanis, në atrana jo. Në Japones, se këtë Kines dhe Amerikanë, të Japones. Këta, Japones, ko gjama të janë, Japones në pushim gjatë, amarojnë së një dyshin. Valla, po. Gater Japones në vogën në pushim gjatë, së një dyshin. E, po, s'kanë pushime ata, se gjithë marojnë dyshka. S'kanë pushim i ka gjithë. Ajo, ke. Ke një e mirë dje në intervjist, me një intervjist ke një qik Nita, edhe folje për periodat e femnave, edhe të regoj që ishën kin, nuk po jau bëjshën kontratën nëse bëm fmi, nëse si ka nërdhë menstruat, gjatë tre mujë jau ripërtrin kontratat femnave, nëse është atë zonë nuk jau ripërtrin. A din që mos me rritë numërën e pofëtësi. Ta e përna lojnë pojnë e në Kosovë. Që s'ka lojnë pojnë? Pojnë i hekën. A i në kini qdo tre mujë kontratë. Që s'ka lojnë pojnë? Mirë, super. Po me ditë pune nga rkje sa dush, po mirë. A kjenë emision? Po. Ka në pate. Ja, sot s'kom pas. Sot s'pata më zafer. Sot do konë dita e mëngjesit, në mënë dita vëtrore, përveç dita e presidentit. Dita presidentit, dita mëngjesit, dita. E dita mëngjesit, thasht puni mërë për mëngjes, se na shqiptarë gjithë haroj me hongër mëngjes. Po, një me... So njeri në takën, pas në haru me hongër, pa më në. Hongër mëngjes. Neve dhe deka në haron. Kadirar, tu haru me dek. Ec mërë. Kom haru me dek. Po, të të kazu një sanë se ti edhe një gjyshën të jam. Po, po. I pa të thonë një ere atë gjyshën që e kena pa në emision. E kom pas fatin me pas një emision me ty. Po. Atë gjyshën që e kom pas në emision, i pa të thonë një ere në së tamo e ka arru zotin, mja bu e në tërë. Ja ka arru zotin në tërin. Gjith skip të e prega, ja skip tjetër. Skip shto, ka mit prega në tërin, mos e i bu një 300 vjetë. Së më më bëk me hongë, së më në shmë njës me hongë. A për lezën në emisiona? Jo, e kom, është një podcast që shkam për librin, është me Arbrin. Po, ja kom do një hapsir atyne që shkrujnë, që bojnë poezi, që jënë poetve, do më thonë shkrimtarve në përgjësi. E ka një hapsir, po folin për librin, po vinë me libra, po lezojnë. Shumë, ja. Po deshën të lakë, ja, nësën tani këtë më punë. Zheja klimën, fladete, që mësë më deshë, se nështë anë zetë, dojnë. Unë e këshapini gotuj. A e këshapini gotuj? E pëtan? E, të liut në... A tje ma bëshe ujnë. A këto vesh mu po më këshirë. Ja, a në të nëngu popullë, se hor dojnë. Po, popullë. Pa e mderit shumë. Ja, në të nëngu popullë, të rakli, a me të madhe. Qatë e kamera, po. Qatë e është kamera, po një a me dojnë. E ka një varë drite, a i shoku jam, dhe ke i dhezët një drite kaftë, kër është të gjiru. A i lësho treshe një are. Që është të gjiru. Kër është që ajo kamer i dhezën i dritë e kaftë, të si të e gjelë për ta e ka një dritë kaftë. Po, që të ki fojtë palidhja, që ka zë që ki fojtë palidhja. E dhe na të ishë me dojnë, që është kamerës dritë e kaftë. Ajo me kalëzu kur i e ndalje, mos kështë të pi ujse. E për nësë të pikë me qatë. E që ako trej me gjurë, mashallah shumë mirë, në më dhëmë për hajrë edhe njerë urbanim. Faleminderit shumë. Edhe për hajt drejtë Arloku. Faleminderit. Aty pronar Arloku këtë. Po, desa ishan pritje, me atë pronari që aty. Po, bële falem edhe për një objekt me ndërtu. Për një me, bële atë direkt në objekt. Po, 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 radio është për qef. Trakla, faleminderit për një me, faleminderit që e ke gjithë kohën me orë, dhe ne e kom përgatit këto një hymje, që shë pove ke prej WNC-s, po du me full pak edhe për qatë pjesën e WNC-s. Do më thonë, ajë material është i 2005-ës, është era fundit kërën e kom kënu, shu që këzua. Pre, a dinë që ka këmë bo, po krej po mdo këtë qaj albumi, është albumi fundit që të ke kënu, albumi X. Po, X, XWNC. Që shu këni thonë një mpej X. X. Qo, X, burë.
edhe i kum zgjedh disa kongë prej albumit, cilat kisha dosht mi komentu bashkë me ty. Se oh, ajde, okay, okay. I kum zgjedh për shambull Tequila. Është një kongë që më ka pëlqy shumë edhe që poshka në eptan, rrët javë që pak zonin. E ka një melodi, e ka një super, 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 super melodi, trakla e ke buti. Po, bre, unë jem kom fajtor. Ti je kom fajtor? Unë jem kom fajtor për komplet albumin. Shoku jam Rametlia, po, Adlindi, o kon, fajmderit, o kon fajtor për krejt tekstet. Edhe ideja ti o kon si Tequila. Mm-hmm. Adin të keme spjegu, dhe më dhonë qysh dy veta një femën e pëlqen, hina ja. Edhe nëse kom po ndryshe veç që me Tequila, melodi, diçka meksikon, eksetri. Dhe melodia, dhe më dhonë qaqë është e mirë melodia, sa që kur vjen refreni Tequila, që të nërdi Tequila, dhe më thonë është një për refreneve që kom thonë, wow, këqërë që ka kam bët, jam 2005. Neve nga kam bët gjithë spotin që se këna bët, se këna pas i dene krejt ato. Po, zdi qa u qumë u martum, zdi qka, ma zban me kënu. A jetu kënua, po, najle, lëshu mikroponi, lëshu mikroponi. Me kënu dhe a jem u martu, a dhe të përqej të gruja Allah, s'me isha. Vodja, e da. E lëshu dhe zi. A për shemër e shokë dhe shokë, që kejt jo që përna njekni, gruja shto se në i ka. A, po, rujeni, a, i dres, a, jëri një, a. Që, ajo është në prag, dhe kësë do Dik! Aj, me dhe, aj! Aj, edhe 12 minuta, e ka edhe i vjen në tiri. Likështim. Për ato, s'ko skim. Trakla, një kong tjetër që më ka pëqy shumë emri në album, është Seksi Jeti. Po, Seksi Jeti. E, që me këshirë kështu i vjen Seksi Jeti, edhe që konga ku pëshon për mas, një super track. Kallëzëm pak edhe për qëtë kong, që shka orë Seksi Jeti në 2005. Po, na e narujtë shumë, edhe në albumin e parë, edhe në këtë album, edhe në dytin album, se kjo është faktikisht albumi treti vjen, mm-hmm. që nuk jena kon komplet si grup, veç që unë Arlindje këna bo. Mm-hmm. Në krejt albumet jena arrujt, mës me përdor fjallë banale, po me gjujt larga. Po, me dhe, pas, me musil, me, musil rrës u shkurit, musil, po u shkurit, kërë mës me dalë. Po, si qikat e mira, për shumë. Po, edhe qikat e mira. Edhe se kësi e ti. Edhe këthiza. Edhe kjo, po, edhe këthiza në ljetin. Edhe këthiza në ljetin është një komke shumë, do me thonë djetu e bo, se për ndrysho që të albumën është me gjithë në Spotify. Po, është edhe, Spotify. Edhe po. Është kualiteti kogja i mirë, po. I albumit një në kongë shumë mirë. Po. Edhe të e ngu këthizën jashtë, mu keshke shumë. Të e ditë trakla, atin njëri që kom punu me ta, edhe tani të e paramendu që atë kongë shumë mu ka keshë. Po, adi që ka është interesant, se tash kanë kalu shumë vjetë, po folim për 2005, mm-hmm. tash njerës, se sot që shbohet muzika, unë e se di. Po. Kër po thëmë se di është se unë mënora me analizu që është komponu unë edhe që shri bojnë sëtë. Mm-hmm. Zhamë, këthizat ledin që e përmendit, ti si melodi thush di që shumë kilimili, shumë ajgare, po. Shumë. Po këtë qëllimi është që e qasoj teme. Mm-hmm. Nëse e dëgjën seksi e ti, mm-hmm. provo me bo mardhoni me qëtë komë. Po. Në dhe shreq farë në dikimi. Po, është. Nëllon se cilja ka, edhe muzika, edhe teksti, e kanë efektin e vetë. Uh-huh. Nuk është të thonë me vishë tekste me ndiku, ose vishë refreni, ose vishë melodia, ose vishë një instrument. Uh-huh. Du të mi bo krejtë bashkë. Si një orkestrë, kër kompletohet, violinisti rolin e vetë, kitaristi, aj, kër krejtë ata. Por me dalë një amë fonë, me dalë një produkt i mirë. Urime që i ke hikësiza. Hajde për hajnë a kohë. A ma po të shoha, që to për marësia, jo më shmi hekë shu. Aje, sigur. Se të më kohëm po këshirë qanë. Po, jam su mi folë kamera, në qatë e kom problemin. Oni kom po kamerat, mos mu vrejt, e kom Tarantinën e mshirit që i monitorën kamerat, ja u kalion një amër që kjo është Tanja. E Shqipnis. Qa borë në Tanja? Këm po që edhesh? Trakle edhe një kongë prej shti albume edhe këna me dojti një tem tjetër. Okej. Vitiri. Ka Vitiri. Vitiri, e tash edhe aty tekste, do më thonë, edhe në 2023 me lëshu, njëjta cene i hi. A mund është lutna, eptan, lutna vitin e ri, vesht e ngojna njerë kështo leveç vitin e ri, rrët ja pak zoni, shto nali mikrofonat, vesht e ngojna e intro. Sojen, ama sojen me njare.
Vitiri, vitiri, sojën, lej, bima sojën, kështë e arbura. Po, dhe, këna di që bor vjen që atërë dhe soja të mërën që atërë. Tëra ka, për një me pun shumë e mirë, te për pas këtyne albumeve, je edhe një për i kryuzve të rap grupe, një për i rap grupe më vanë në loja në Kosovë, Boba Stars ose Boba Records. Boba Records. Edhe aty është ndikimi jatë, edhe ma në fund e ke lion tani, ke thonë veç pelion muzikën, se e një spresheva dhe te. Veshte pa mjekër, se në shqeva vesh pa mjekër. Qa kom bo, ne, do më dhonë se nuk e vazhdova ato, që thashe kom lonë muzika, jam martu, po e kom vazhdu me studio, produksion. Po. Do më dhonë si producen. 2003, si me pas dit, e bo në studion, edhe përmesha me artista, po, në 2005 e lash muziken, edhe vazhdova më ndej me Baba Records. Me Ledrin, Visarin, Lumin, Liganin, Agonin, po Getin me do mi përmendo do që kanë lonë Keqika, Mimo si Mimo, po, se ka lonë nuk dhja pet po, ta shvonë dikure ku pa që ish aktivizu po, do më dhonë shumë artista që kanë kalu ma ndej diri, se dhe në 2013 një më konë aktiv me audio produksion edhe ju këmë bo Kong edhe këmë bo produksion edhe me shumë artista më ka rohë me punu. Edhe çka është dallimi me punu me artista dhe mos me punu me artista drejt për drejt, po mendoj se na po, prap punojna me artista. Po dëgjysh mos më kanë dhënë kur se nuk ka gjën më shumë vjet aty, jo musafir, jo gjithë tu pas punë me ta. Edhe kum jof botën e tyre. Edhe zakonisht është pani se janë producentat që i thirin musafir. Edhe në vas se shoj kop siklet. Vas, çështa dha përgjigje çështë nuk vjen. Nuk vjen. Edhe mos e them. Ti do mos e them. Mos e bë presionieri to. Ose jetoj, në përgjigje, okay, të vjen. Po, ka thonë çështë. Po, që kë po veka. Domethënë diçka e kaluar në përdurim, po. E po me. E tash mas muzikës, mikrofoni, kryesorja mikrofonit nuk ju ke do ko onë më nëj që je leveli më i lartë i mikrofonit. Për njerëz që dalin para mikrofonit, ti je çaj niveli më i lartë i mikrofonit. Për mendimin tim. Falimderi, Durim, po, jënë bo shumë vjetë, 99 të nune kom fillu me një emision radio, në duka gjinë, në më thonë po flasim për një emision njëherë një javë. Edhe një model të cilin, kërë kom bo emisionin, kryesori i radios që ka qenë, aty në të kjo spodibje, s'po të marrë vesh qaj të buë. Mirë po, konë interesant se gjithë kanë lesë. Do më thonë, kom fillu me njerë një avë, mas në 2001 kom fillu pak ma shpesh, edhe duku 2005-2006, nëse s'ka buëm 7, s'm kujtu atë sakt, kom fillu me emisione ditore, kështu edhe prej atyresh. Ama unë e menaj që do me menaj pak te emisioni notës, rrini pak pa gjumë. A, po, rrini pak pa gjumë. Rrini pak pa gjumë, u konë një prej emisioneve Traklja, për një me pëthu, kur i kena bu na emisionet, jo shumë radio, jo shumë njerëz kanë bu që asi stilin. Rrini pak pa gjumë, kanë thirë njerëz, modele, këngëtar, artista, s'ka pas njëri që nuk ka telefonu në rrini pak pa gjumë, edhe u konë një emisioni notës. Janë dy sende shumë interesantë. Qa kom pas, Konga, edhe emisioni rrini pak pa gjumë, mu mdoget që s'ka njëri që se dhe. Po, edhe mu pa mërmenja. Në gjysh, vish nësë s'ki jetu në Kosovë, ata që ka njëtu i ashtë Kosovës, edhe bile pa ta një rast këshë në Zvicër në aeroport, isha me gruna e gruja të full me një gru. Me gru, burrat me burrat. 40 diçka vjetë. Edhe të bo mu abe të kështu, ane, ka i tje që shqie se në vende, i tha, edhe po, pi kalzen e se po, tha, edhe të zdi që shë ardhën dhe i të radio, po, zdi që shë dalin gratë mu abe të, dhe tha, po, tha, i ka thonë, unë e këmë ngu shumë, rinë pak pa gjëmë, dhe kjo i ka thonë, po, a, kënë e këmë ngu, i ka thonë, po, si me thonë, Erolin, Benin, Traklen, që ku Trakla e atje, unë e shkreti të prit kofera, të qanta. Edhe një kjesë e onër. E përdu me thonë që, po, edhe përdu me thonë që shumë, o koni përfshim, me thonë që njerës të kanë për cilë, kanë dëgjuja, kanë pëlqyje, edhe o koni misjen me 5
persona. Po dhe, është, da, dhe në është, halja, unë nuk e di na emision që buhet me na i radio, halja ta është, do më thonë, është viti 2023, ku fulim 5 persona. Shojmë emisionit Amerikës, Anglisë, në për radio, janë ka 5, janë ka 6, buhën ka 7, mirë, po në Kosovë, mo, qaj format ja, nuk ka funksionu. E, pse trak, ja, pse ta mërmenja? Po, na pak e në kone dhe shok aty. E këna pas shëshnin, edhe kur e kemi bo emisionin, dëgjysh nuk kemi dalë shumë prej formatit qëqnis. Po dhe, jeni kon... Edhe njerës të ka një vetën shumë mirë. Sot është problem, se përshamu me bo një emision 3-4 vetë, duhet vishë që e në shokë, që e rinë bashkë këtë punë. Po. Se për ndrysh ajë punë të vetë, apo punë të vetë. E po thu që në ditë co, ditë s'ka 5 shokë që i rinë bashkë. I pa të zdiqë, se tash të popoli pak ma lëshë. Pa të mbra para luftës, 5 vetë, 5 vetë, a 6 vetë, që me thonë në një vend, në konë mbledhën e i kanë vra, gjatë asoj periude, që shokonë situata keqe. Edhe në shokë të alatë dirë, që më një konë pas 5-16 vjetë, 17 vjetë. Aje nona e një shokë, në shku më thirë, të dole, aje dule, dhe për në këqyrë, sa vetë e një, dhe si me thonë në 5, më zdilni ka 5 e pivaj. O njëri s'mi shumë e mësu e që e fa që ta. U që me bona, tre më da, dy anë e tre kreja, gja. E ma kujtove e këta, po së dime 5 vetë, ku, a kiti mi mlel 5 shokë? Ba, jo. Unë i kom 5 shokë, gjasht i kom. Jo, po s'fugin mikrofon. Po, lojnë shmojnë ata, pa këtë vetë. Nuk kalujnë, kur kalujnë ka radio n'gajnë. I kapin zete. E, trakla, ta është po dalim edhe të një pik tjetër, që para se me arti këto, një kum kalzu njerëzve, edhe ju kum thonë që te je një prej shtyllave kryesore të karierës tam. One jëm kon i ri, jëm ardhë, jëm drejtu te Radio Dugagjini, edhe te je kon një prej personave që më ke prit, normalisht të kon edhe dikosht tjetër, po te me ty ka fillu bashkëpunimi edhe jena kon bashk. Do na me thonë publikisht faleminderit shumë për krejt mundësi që mi ke dhonë edhe që më ke pru sot në ashtë aku jam këto. Jo, në këtë zona kur shok shumë, në më thonë është një farë se ti e përmende, ti e the, mu drejtove dhe ta di për faleminderit, po unë e shoh prej anës tem, unë e shoh edhe gëzona shumë. Po. Ne kom një farë, është një farë ndjenje veçantë si sonte për shkakun Ledri që kam nxjerr albumin. Po. Me promovu, kam e shku aty sonte. Edhe unë kam ardh. Apo shkojmë na bashk. Jo. Shkoj bashkë, kam gallzu që kam mysafir në Zvicër. Atje shihemi. Me viza? Ha, po. Me viza, me plus jena ta. Me viza tona e la. Edhe, për shkakun edhe Ledri është një prej tyre që ka fillu, dëgjysh, kur kom punu në studio bashkë me ta. Edhe, në është fason të më përmenë. E që e dore, jam e? Unë jam trakja, po qërë shumica njerëzve harrojnë me të përmenë. E, kuptoj, është stresu se kur delë s'kejnë a krejt ato e adin është... Pra, po në mendoj që nuk është qashto. Shone pesbuti. Po dhe, mirë pesbut. Po, kena kalu një kohë shumë të mirë, jena kohë ndikon një 5 vjetë bashkë në emision. Po, edhe në pandemi, bile. Edhe në pandemi, edhe atë kujtohë, në pandemi, kër i vesha dhe tesha të bletave me da. Pa dal me atë maskën e bletave. Ajo me nëzi bleta t'i nalë, gëhet dhe kje Covid-i këmë e nalë. Edhe më kujtohët një rast, edhe më kujtohët, periud shumë e mirë, më kujtohët një rast në Podujevë, që tha njani, që është nervos ishë bopi koronavirusit, tha, Albin Kurti e ka plu koronavirusit. Po leshit si foja. Mirë po, kena kalu shumë mirë edhe te po vazhdojmë prap me emisionin Reload tash e kivesh në TV. Qysh po do këtë tranzicioni prej TV-s, prej radios në TV? Se te gjithë jekon diqysh si ikon e radios. Po, njeri radios. Po, kjo periud është një farëlloj testi. Edhe është edhe prej filimit që e ke bu ndryshimin të kena për cilë, jo veqonën, po kena diskutime në nëstop, atin ku kena foj, qka pëndodh, qysh po shkan, adin qysh po jetë, sa është traktios, edhe mu pëndodh ku që po shkan shumë mirë. Mirë është, po më dhej, unë kom qef me një prej tjerve që ma japin kështu një feedback, një qka po ndodhë dhe qka po buhet. Mirë, po më nej, tash jam liru pak prej, kur po thom prej liru prej pjesës radios për arsye se emisioni televiziv të edin
format tjetër prej. Po, edhe na, edhe na kena pas gjatë kohës, kena pas shumë shumë probleme, kur nuk mëshim me realizu. Po, kur s'mëshim me realizu, për shembull, disa sene nuk mëshim me realizu për arsye se publiku në radio na ashta nuk mund të na kuptojë edhe me perceptu si ata që na shohin. Për çfarë ai kum gjit kamera, atje te radio me kamera, mëshë kamera gjithka. E kështu që është tash një mundësi krejt tjetër. Që unë jam njëri sfida, nuk më kalu në për shumë qëka. Po dhe po, gjithmonë edhe unë nëse e lu një njëjt, një diçkat njëjt gjatë, doko që jakum njës mu plak. Ka gja një varë plak i jeve zvresh. Po, mrena e më lëmë, po jashtë që i rujtën. Karoseri jashtë. Ajo, ajo ke një fotografi e njonit, a i ke i gërbapte, dhe shkru i ka të unë, jashtë jam i gërbapte, a më mrena jam shumë njëri drejtë. Rrish tremta, më mrena jam shumë njëri drejtë. Trakla, faleminderit shumë për kohën që e ke gjetë edhe pse kanë më torë musafirët prej Zvicrës. Kime folë sa gjermanisht, Liebenstaffen, danke. Ata folë frangisht, se e në ka pjesa. Te manja frangisht, më dogë. Shumë të këtyke, ta më kë. Këtë fide. Faleminderit shumë që e ke gjetë kohën edhe që e ardha në emisionin Open Mic, është kënaqësi, sorë të shoh. Jo veç pse të kam në emision. Gjithashtu sonte po ndoqet se kena me kalu mirë. Ah, sonte kena me kalu mirë pres si gjith kur do mshën në për diskoteka që ma bën çaja një shishë durimi. U kry. Ona ja po çaja një shpras sepping. Po jo, jo, ma pa bën një herë ashtu, çaja një shishë durimi, donë të u gzum pa tani shishë me ujë me zëllonia. Këmë mosu, ka dalë djallë mosu në zëj. Dhe të me shku letë, gjithë letë dishka, me pasuse. Trakla, falimderit shumë. A mu i më tërhek të ashtë ka dole? Ka dalë ka dole, bënë të rejshën taktike. Edhe Fatonin e këna lomë. Edhe Fatonin është me klarinet, e kom sirë sëtë vëqë me klarinet. Nuk kom me lonë me knu heqë. Unë e jërë dha me kjarë, aj me klarinet. Katastrofë, zë qyri si nga të minu. Dërim, falimderit.